Vizitim, vizitim, te vllaznia. Jam kanë në Gjermani, jam kanë në Zvicër. Eh, janë pesë vllazni. Po, dy më kanë dekë edhe tre më kanë. Vllaznia, faleminderit, pi vllaznime, pi djemtë e vllavit, pi keve. Pa ta s'ka jetë, pa gybeqar, çka janë gybeqar s'ka jetë. Po, me shoqen e kam, shoqen e smut e kam. I ka, me e ka, e ka tumorin në krye, ka një pikë në tru e ka. Tani ka me gjandra, me krejt smujt i ka shoqe. Që të kam mos sprova më të madhe kam me shoqe, pasha Allahin iman, ku pe kap dhimta, pe maskres, katastrofë, e kap, s'di çka i ban, nuk di çka i ban. Po. Me gjithë punë, me gjithë punë, ja. A e kanë jashtë në herë? Jashtë më kanë po, po shem, po zo. Vizitim, vizitim, te vllaznia. Jam kanë në Gjermani, jam kanë në Zvicër. Te vllaznia. Po, po, alhamdulillah atje. Eh, janë pesë vllazni. Po, dy më kanë dekë edhe tre më kanë. Po, po, alhamdulillah, vllaznia, faleminderit, pi vllaznime, pi djemtë e vllavit, pi keve. Pa ta s'ka jetë, pa gybeqar, çka janë gybeqar s'ka jetë. Ja, faleminderit shumë pi vllaznime, pi djemtë e vllavit, pi keve, kam respekt, kam muhabet na bojnë neve, si ja që si këtu, ku vinë këtu, na ata pagujnë, na s'pagujnë, ku ku shkojnë atje, ata pagujnë. Na çka bona na kurgjo, na i bona një muhabet ja bona, me këqyrë qysh po kalojnë, a vallajt e kam muna që bukën me vete marrin, çohen 5 sabah bukën me vete, vinë saati 7, vinë, vinë si copë, vinë, e ku vinë këtu po tranu, ta po thonë, po tranohen që gybeqar, do mu tranu, vend vetë mu tranu. Që ka A i këqyrim sa duhet ata, sa e meritojnë? Vallajt, shumicën jo vallajt. Shumica nashta, që të smi na, se na kërkon zero jena na. Far muhabet ta bojnë gybeqar, na jena zero, nashta ti e konë, nashta ki vllazni edhe ti. Ti ta bojnë muhabetin edhe ty, nashta ta bojnë muhabetin, far muhabetin ta bojnë. A që ashtu ta ju? Po, a të çojnë kështu pare çdo muj? Çdo muj jo, se sa lazëm, punë jam unë, ku të kam në rast urgjent, u më çojnë. Edhe po zo me lyp një herë, u më çojnë. A me lyp çdo muj, se ban karaktere. Se ban karaktere. Po, unë po, djali punon, hamdulillah, punë mirë i kam, mëse po, si kam keq, dhe ti mirë, hamdulillah. Me jetë keq, jam, jam jetën e kam, normale kam, që këtë qytetarët të Kosovës, që ashtu të jem. Që shukon jeta për ty? O ka një jetë edhe mirë edhe keq, çka me bo tash, me vujtë e ketë jena. Ka qenë lutja ma madhe një jetë që keni pas? Po, ka shku prindit, ka ndu vdekë prindit, që ma e keqe është, edhe vllaznia ku shkojnë një, një krah thatë, që kjo është ma e keqe, se na, na përballojnë, na, na Kosovës i përballojnë, na këtë senet i përballojnë. Këtë senet i përballojnë, po qëta, çka e po, Inshallah se gjë kërkon keq. Qa Ka met naj marak, sa kanë qenë gjallë ata që s'ki mujt me realizu? Ka met marak, ka met marak për mi qu haxh, mi qu babën edhe nanën, që ka met pikë. Po Allah ka mundsu, vllaznia u këqu, vllaznia ma ka bo, ma ka bo umë umrën, ma ka bo vasi vllaznia, i mi kon pesë vllazin, mi kon, edhe djali vllavit i kon. I kon knaqësia, kon qe knaqësia më e madhe. Ki shku për prindë? Ku shku edhe për vete edhe për prindë kanë më shku. Faleminderit. Sa mirë. Faleminderit. Me vlla, me qëre me shku me vllazni është kënaqësi e madhe. Katër vllazni na shku edhe djali vllavit me neve. Edhe ka na ka ka kqyr shumë mirë na ka kqyr ai. Ai ka shku për bo vet, ka shku për për vllat tonë, ka shku. Se e banim tani vlla e banim, se vlla më të madhe e banim ato, se tani ai vllai mua ka ndru jetë ai vllavi, tani ai vend vllavit tani bëj më vlla, vlla më i madh, tani e respekt shumë ato, na ka kqyr shumë. Na ka kqyr shumë ai djali vllavit. Inshallah kthena me të mira. Po pëlqen, po pëlqen që keni këtë afërsinë shumë të mirë. Po, po, alhamdulillah, mirë. Mirë, razi kena. Razi kena, dhe dhe tash, razia po, alhamdulillah. Edhe me motra, edhe me vllazni, çka me bo tash? Qëto të jeta është? A më tregon naj sprovë tjetër, përveç këtyre nga ki pas? Po sprova po me shoqen e kam shoqen e smut e kam. I ka, e ka, e ka tumorin në krye, ka një pikë në tru e ka. Tani ka me gjandra, me krejt smujt i ka shoqe. Që të kam mos sprova më të madhe kam me shoqe, pasha Allahin iman, ku pe kap dhimta, pe maskres, katastrofë, e kap, s'di çka i ban, nuk di çka i ban. E kom pas Tiranë, e kom pas Kasmas, po Allah që Allah, tash. Sprova që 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 me bo. Sa me qëndru afër në këto moment? Sa ka mundësi njëri, sa ka mundësi, po më nëna shpyrti me dhonë, po mundësia tash, nëpër mjek, nëpër spitale, nëpër Kasmas, po shkaj. Çka me bo? Qëto të jeta është? Qëto të jeta është? Për këtë është jeta që të balojt. Se në atë Kosovë se përballojnë na jetën. Se më konë jashtë për pak sene qonë, qonë për tesa, qonë për, për një herë, për dy herë, të na hypi rryma 16%, kërku s'po lu me, me, me ngojt për rrymë, me bo diçka. Përshëndes, faleminderit. Uroj më të mirat në jetë. Faleminderit për juve, respekt për juve, faleminderit shumë. Lumshin durt, e komt, e ket, jeni më të mirë jeni. Faleminderit shumë, edhe ju jeni të mirë. Faleminderit. Faleminderit.